Nuk e marr të mirë qenë atë. Po ama ja ka bërë gjën. Rogerti ja ka thënë. Ja ka thënë Rogerti gjën. Derisa e ka thënë Rogerti, e ka pu bisedën këtu. Ka dalë një sekuencë. Jo e gjitha, po një sekuencë. Kështu thot Gerti. Kështu thot Gerti. Miri sot asgjë. Miri thot: "Unë jam nafsh. Unë i bëj këtë bisedë, jam nafsh." Fal pak, Stenaldo, fal pak, lutem, se kam punë atje. Vazhdo. Po jo, po se kam gjërat aty. Punë aty, pa aty brenda, po patjetër. E pak më këtej. Ah. Futu. Kjo është përgjigja jote. Po i Stenaldo, kjo është tash përgjigjen ti. Po kaq është, po zë si përgjigje ti. Përgjigjen ti dole, dole në prime. Ke dal për prime? Jam në afsh. Si dy njerëz që jemi në afsh. Jam në afsh. Jo, jam në afsh fare, unë kam ardhur të bëj përgjigje një pyetje. Hajde, do marr. Kam ardhur të bëj një pyetje. Jo, për të qenë në afsh me ty. Si s'u lodhe. Jo. U dha ke 2 orë. Unë lodhem. Nëse kena dhe grup. Ha. Qa do bësh ti komën? Shqipëria nëna ime dhe tre gjobe. Qa ke që me vesh të këmish, qa këmish Zeza. Pal pantallone i blu shkurt shumë serioze. Po, kështu kene i këmish për mu blu shkurtra, kështu ja. Yes. Sa i kam dorëzu? Edhe unë i dorëzova pra. Unë do bëj një weekend gjysën, ndoshta e me Arditi. Ti po Super. Unë Po. Ah, magazin. Edhe një kongë kënaj. Super. That's perfect. Kjo është i Alesios, ë? Po e dim pak a shumë përgjigjen scenario. Po, Për cilën? Se na do të jemi Alesio, ke dollapi? Po. Jo, kjo s'është. Po dollapi i Senaldos. Po dhe Për unë kam Nuk e ke qëllimin ato, po. Unë nuk as e akuzoj kurrë për një gjë të tillë, as unë e akuzoj për si ky njeri ose e pyes më mirë, për si ky njeri rri me Rogertin mbasi i ka bërë një pyetje të tillë. Qartë, qartë. Vali, Këtë. të të vetëm model, ngel hatri? Për çfarë? Të të vetëm model, ngel hatri? A, këngëtar tani jo? Ë, Okej. Pa më Sepse, po mendoja që po vetë hapja e spektaklit, fillojmë me një herë me sfilat, kemi interval performance, interval performance, kemi Model, këngëtar u kry, sken u kry, dhe model. interval pra. U kry, u kry. Nëse megjithatë ta shoh të çik me vëmendje, po thjesht nga ajo e parë. Kur ta shkruaj aty do ta kuptoj tamam. Nuk vres. Gjithsesi, if, më jep çik çka këngë do kësh? Një sekundë. Ç'a do? Kë? A, Apo Të menoj, të menoj, të menoj, të menoj. Okej, të menoj. mendoj dhe më thuaj. Të menoj. Në rregull? Stem, ty do të lë Bimbo djali. Are plak se s'ka më shumë kërkesa kështu Ardit. Nëse merre, vetëm thuj ku është dhe kaq. E di ç'a do bësh? Ke sfilata deri në aty. Se janë gjashtë çuna, është dhe Rogerti. Do futem unë me Rogerti sfilata. Okej, super. Okej. E, qa perle, o zot. Okej. Do futem këtu me Rogertin, të shkatërroj se ç'po tha gjë. O, vllai i madh. Ha, scenario? Qëllimin një herë e kam t'i tregoj atij zotni se durimin unë e kam më të fortë. Dhe kur të vijem unë është më e vështirë. Pastaj ai ti përgjigjet gjës. Shumë nxehtë. Dhe ti përgjigjet. Po, në ekstrem. Tepër, edhe po vjen era, e din. Unë pyetjen tënde personale e kam bërë, po sigurisht jo drejt për drejt sepse nuk e meriton më asnjë lloj komenti të drejtuar Mirit si personazh. Po e kam bërë si mund të rish me një njeri që ty të ka nxjerrë për ndjekës edhe agresiv, si tani, dhe me një njeri që të akuzon për një akuzë kaq të Jo, po kjo është shumë e rëndë. Kjo është tjetër gjë, kjo Që edhe është peshë tjetër. Edhe kur është akuzuar, unë kam bërtit për atë për ta mbrojt. Edhe kur është akuzuar. Unë kam qenë i shokuar kur e kam parë atë video, që e ka akuzuar Edhe kur e ka akuzuar, i kam thënë, i kam bërtit, kam thënë aty jashtë ka njerëz që vërtet vuajnë nga incesti dhe ti vjen këtu dhe e sill temë. Janë bashkë sot, janë bashkë sot, vetëm mos u zima atë kot se s'ja vlen. Ti mbyll gojën. Nga vlen. Ordiner. Se ti je Ti ordiner edhe sa i sot e tjetri. pranon. Edhe Ti sot e je pranon. ordiner sa i tjetri. Edhe sot e pranon. Edhe prandaj Ti nuk thua që dhe prandaj- Miri gënjen. Dhe prandaj jeni pal, prandaj jeni Nuk pal. thua që Miri gënjen. Përputhen karakteret e rrugës. Ti nuk thua që Miri gënjen. Pse nuk thua që Miri gënjen? E ka thënë ai që Miri gënjen. Miri nuk gënjen. Sot nuk e thot sot. Sot nuk e thot se nuk i intereson. Sot nuk e thot më sot. Miri, Miri. Sot nuk e thot se i intereson. Se është një aleancë shumë të fortë me mu dhe për momentin na prishin interesat që flasin. Ashtu dhe ti si një njeri me demek me jetën tënde je i gatshëm të bësh një pakt që të pranosh, të pranosh një fjalë, të pranosh një fjalë, të pranosh një fjalë. E di vetë ky bomba se ka qenë aty te 5 Pro incestit ka thënë. Pro incestit ka thënë. Selin e ka promovu. Pro incestit ka thënë. Se ti pro incestit, çka ka promovu Selin më? Selin ja ka promovu Selin. Ore do ta lësh një herë të qetë atë vajzën. Do ta lësh një herë të qetë atë vajzën dhe mos i bish në qafë. Se nuk je ti. Do ta lësh një herë të qetë atë vajzën dhe mos i bish në qafë. Do ta lësh një herë Selinin pa i rënë në qafë. Pa i rënë në qafë. Gjërat e vjetra sqarohen, sqarohen, sqarohen se i ke thënë fjalë.